Prej 3 javësh, fermerët në Roskovec kanë filluar vjeljen e kastravecit, por këtë vit ata përballen me një çmim tepër të ulët. Kultivuesit e serave pohojnë se tregëtarët e pikave të grumbullimit po amarin prodhimin me 50 lek, ndërkohë që në tregje shitet deri në 200 lek. Vetë në treg dresht mash 1 kg sa ator sot në durs, apo në fjer është 2000 lek, tu e merë 400 lek. Si bie kse ta? Fermeri është i groposën në këto mes. Në tre qytetit e keme 2000-2500, ju jeni vetë po nga qytetit, ja bëjo. Ne fshat, po unë e disa u shit dhije në Roskovecë. Ishe 2400-2500 dimiri. Prodhimi është i bolshëm, por çmimi as pak i leverdisshëm, thon fermerët, duke patur parasysh kostot e larta të punës, gjë që e ka bërë që ky vit të shkaktoj humbje të mëdha financiare. Natën e marrë 2000 lek litrin, sa marrë 300 lekun, sa mirë skusatori, sa shpenzime kaki. Që roptojmë vetë në përserat, jo me punëtorë, se po që punëtorë, zhje punëtorë, pa 30.000 lek dita, 25.000. E marrë një, 20 sprej e marrë 7.000 lek, 25 kg. Lere së përkatje. Fermerët i kanë syt nga shteti, që si pas tyre duhet i vërë fre abuzimeve në pikat e grumbullimit, por me sa duket, ata do të duhet të presin gjatë, pasi çdo vit kanë të njëjtat ankesa e deri më sot, ato nuk kanë marrë zgjidhje.